Se ai ka thonë që është futbolist isur, dhe ata ja morën Krujës, shej morën Krujës, Laçit me Krujën, ja dhanë këtë ndeshje me Partizanin, dhe viktima jemi ne, thonë. E kupton si bëhet, ajo që thotë Redi është e dim të gjithë. Ja. Me hiqja lenës veja prenës, çdo javë ndryshon viktima. Tash ata do mundohen me Partizanin të bëjnë një lloj kompensimi, po një na lodh nga këto gjëra. Prandaj shohim mos bëjmë parashikuesit. Jo, nuk ka nevojë për parashikues. Vetrim ke momentin. Shikoj sa duhet të shikoj. Ti po shikoj sa do të futur se çfarë do ndodhi nesër, humbi momentin. Po nuk e parashikon dot. Po ne po them, do të thotë, hajde, nuk po dal ke parashikimin të ardhmes pa ditë çka ka ndodhur kaluarën. Okej. Nuk jam Kassandra që të di. Di çka ka ndodhur vit për vit. Ne sa të kemi këtë lloj sistemi, kështu do flasim për futboll. Atë një batutë tani, një noteri, pastaj direkt kemi ini. Marin, se kupton se halle ka kemi ne këtej, se Marini ju e dini të gjithë është mjeshtër i bodybuilding dhe vjen nga një super aktivitet që u bë këtë fundjavë. Ne do merremi çik gjergjat, po na ka futbolli. Po desha vetëm që dish hallet tona. Dhe ne jemi edhe Djola po e kupton hallin ton. Po jeni vënë dur Djola për gjithë mesazhet që ke për dhënë sot. Po po. Unë nuk e di se si mund tallesh me lehtë presidentin Demi. Lehtë po tallesh. Ka federata. Ka maskarat. Pritet se do ta kthej nesër përgjigjen në burg. Isam pra kjo maskarat, edhe është më e fortë. Dhe hiqim këtu para javë dhe na udhim sa i arbitër, Yujin Xhaja për të punë. Isha Yujin Xhaja, që unë e thash, me të udhën lutaj më të mirë të Partizanit. Flasi i mini se ndoshta ka drejt Yujini për sa. Ja kam thënë pra. Ka shumë drejt Yujini. Ishte. Ka shumë drejt Yujini thotë. Prima ta them unë prit. Dakor, ka drejt Yujini. Atë ka drejt Krudhja, të dihet ta kërcenojmë, ta rrafim me shkop bejsbol. Jo, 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 Yujin Xhaja me tota Partizani i dha të verë Da Silvës me qëllim që mos lënë Ignacën, në Rogozhinën. Po pse me qëllim? Prit, prit. Tjetra, Yujin Xhaja dije, për sa të kërkon ti 5 minuta kohë nga vari, ti e di që stadiumi i Laçit nuk është i licencuar për var, nuk ka. Po se semi varit, do të kesh vizohet gjithë fusha. Dhe ti në atë, rastin, Manush, kur ikën fugoni i varit, vizohet gjithë fusha. Në çfarë bën ato? Marrin aksionin, vetëm bëjnë dy lojtarë. Është apo s'është personazh këtoje? Prit. Edhe u tallën me njerëz të Manush, aty nuk dhan asnjë gjë, në rastin e Sotës vun dhe vizën. Dhe di çfarë është më e fortë Manush me u tall. Më thotë miku im, lunte Dinamo me Skënderbeu në Kamës. Varri që ikë shpinë nga 96, je penalti për Korçë, është më mend. Dhe arbitri bëhet për rikën të shetë varin. Varin që i kështi, e që e mbyllë, dhe i thote dhe varin për antim. Ti mund të kështë gjithë të godës, po këtë ndeshe, e kam pa dje vetë me sytemi, dhe Partizani e ngrit 3 gola në mënyrë infantile. Dhe du të them që Laçi ka bo... Aj, unë se fashë një se për komendor... Ka bo 3-0-1. Më fashë 3-0-1. Të jetë një gol që nuk në meritot a hanë të Partizani. Ja të shumë për shumë i minë. Kjo... Pa shi themun se unë kam bo shumë ungesa dhe... Pa një fjali për mbjuse. Dhe arsyeja që fakti që unë s'kam ardhë është e lidhur edhe me këtë gjendje që po përjeton kampionati jon. Tu bën tre faza çoka dhe tash ju kujton me lut. Më kupton? Kusht, jo, urdhoi ndihmë. Se ky mendoj se e kemi në xhep kampionatin tash, prandaj është i acarum. Jo,